Nga legja, presidenti Ilir Meta ka komentuar mundësinë që ai të jetë negociator mes mazhorancës dhe opozitës. Presidenti Meta tha se nevojitet sa më shpejt një bashkëpunim mes paleve, por refuzoi që të jepte komente të mëtejshme. Besoi se mesazhi i 2 marsit është mese aktual për reflektim dhe për bashkëpunim në mënyrë që të fitojmë besimin për hapjen e negociatave, tha Meta. Besoj se mesazhi i 2 marsit është mese aktual, duhet punojmë për bashkim dhe bashkëpunim jo vetëm çdo 2 mars dhe 28 nëndor, po çdo ditë në mënyrë që ta fitojmë mundësinë për çerjen e negociatave në qershor bashkë edhe me Maqedoninë.